Ja dhe një fabult, nga libri me fabula, poetit, të mikut, patriotit, Konstantin Vogli, nga Saranda. Peshkaqenët dhe breshka. I ka pak shkronjat e vogla. Më duhen syzat. 2 peshkaqen të egër shumë, për një kalamar na uzun. Njëri thosh, e dua unë, tjetrin e shijon të shumë. Në ujë u bë kiameti, sa shkum lëshoj deti. Një breshk, që ish mendje lehtë, u afrohet dhe u flet. Zihi për një kalamar, do t'u andaj unë barabar. Peshkaqenët sa e pan, kalamarin lan më njan. Breshka është më me shije, ndaj ju hodhen për ta shqyer. Kur kuptoj që gaboj, kafshëve të detit u foli. Rini larg, o të paditur, kur armiku është i uritur. Kur e pa që i dil shpirti, vetë vetes i bërtiti. O moj kokë që s'kishe tru, ç'doje tek armiqtë e tu. Konstantin Vogli.